I ftuari para për sonte është Neritan Ceka, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Bashkë me Neritanin do flasim për gjërat e politikës, për situatën korrente në Shqipëri, por unë do ta nisja në mënyrë surprizuese për Neritanin. Ka qenë një gazetar, një kolege im, jam duke se është nga Durrësi, dhe ka bërë një status në Facebook. Ajo është shtatë zanë, edhe shkon të blej një shalqin. Edhe shalqini i del shalqini keq, shalqini, nuk e di, i kishin injektuar gjëra shalqini. Dhe ajo bërë një status në Facebook, ku thotë midis tjerash, mendimin e regjis, shalqini i pari të sezonit që hapa këtë mëngjes, shalqini është si dru brënda në pjesë ndryshme me ngjyra të ndryshme. Tek bishti ka një njollë të zezë që zeza ju mbulon sytë. O fermer që ka rritur këtë monster, ty të marrë dritën e syve. Monstra që ka rritur. Unë e bleve me lek, ai sa ja dhe ti të shpimin, o fermer të zënd haku i bebes ti me e tjerë e tjerë. Të këton në gjekjo? Pa tjetër. Natyrisht që është një moment të revolte, edhe, por nuk e pyet fermerin pëse e ka bërë këtë gjë. Nuk e di që fermeri është në konkurencë me të gjithë, jo vetëm me fermerët e Shqipërisë, po me fermerët e gjithë Evropës që financohen nga Europa, edhe që shalqini ti shpeshe nuk shitet, bën çdo gjë që ta nxjerrë sa më herë në treg, në mënyrë që të mos konkurrohet nga shalqit që vinë më vonë me çmime më të ulta dhe kështu me radhë. Edhe kështu që në këtë klim, kryeministri jon shpiku dhe termin, që quhen mallkimo politika. Pra, edhe mendojnë që e kam shpikur unë. Më jep një merit që natyrisht nuk e kam, sepse me asë kulturën e ditë kovizuar, ka harruar që ka një përdorus më të hershëm të mallkimeve në politikë, edhe kjo Çajupi, klubi famshëm i Selanikut, ku i thotë, të thaf të goja, more beu yn, të plas të koka, more beu yn, dhe beu yn, e bën këtë paraqitjen djallëzore timen, do të thonë një Neritan Ceka që e ka zënë Tartakuti në Kolonjë, në fushatën e tij elektorale, në vend të thotë atyre se ku do të shesin mollët, se si do ta blejnë naftën, edhe problemet tjera që ka Kolonja, si do të bëjnë me rrugët edhe me shkollat që po mbyllen, se shkolla e dikurshme Luarasit, që ishte pothuajse një gimnaz, tani është bërë stall baktish, dhe këto janë problemet dhe merret me dhëndrin e Kolonjës. Nuk e di që unë jam dhëndër Kolonje, jam dhëndër i Skënder Luarasit dhe i Petroninit. A e di? Apo nuk e di? Po me siguri që nuk e di, me siguri e di, sepse ka, ajo me se kam parë kultura e ti është njeriu me top, nëri ka të gjithë nga filmat e viteve 70-80 dhe personajet janë gjithë personajet. Mi gjitha të unë do t'i them dhe një gjënë këtë rast, përveç kësaj, që një gjë serioze shumë, në fushatën e ti elektorale që ka po hikën si ai kali që ka humbur karrocën edhe po vrapon në tym, do t'i them që herë tjetër me fëmijë me kalamaj të dalin në fushatë elektorale, kjo është faqja e zezë, sidomos për një baba të ri që ka një fëmijë në shpinë e tij. Se ku ka dalë? Po ka dalë në Liqena, sa t'jenë në Pustec, me fëmijë prapa, me fëmijë pra në zënës prapa, me 12-13 vjeç, ju e dini që në fushatë elektorale nuk mund të marim pjesë, ata që nuk votojnë, pra duhet mbushin 18 vjeç. Dhe natyrisht janë në zënës shkolle, nga shkolla e Pustecit, që i marrin me detyrim ata mësues, për cilët kam një mallkim natyrisht, të thënë që mos i marrshin rrogat, kaq s'kam ç'i them më shumë, apo jo. Mos i marrshin ato rrogat për cilët shesin profesionin e Petronini Luarasit, që i thotë vritmëni, po gjakun maruani se do t'i duhet nipërve tuaj për të shkruar gjuhën shqipe. Që i thotë që 99 herë të biem prapë duhet të ngrihemi. Apo jo. Dhe ky beu yn shkon dhe del për para fëmive në fushat elektorale. Këtë të ketë kujdes. Dhe e fundit, të gjua ati, që më thot adhje që në Neritan Ceka del nga Filxhani i Monika Kryemadhit. Tani, i ka zvogluar një qik për masa, se ishte me kazanin, me tengjere, me kusi, me timona, tani ka përfunduar ke Filxhani. Natyrisht që unë
themi nuk kam asnjë lidhje me Monika Kryemadhin, por do t'i them një gjë, një konfidencë që nuk jam ulur të pinë një kafe në një herë në jetën time me Monikën. Dhe e takova një ditë në rrugë, shumë kohë përpara, i thash, me çfarë dore e qëllova kryeministrin me çizme? Dhe më zori dorën e dia, bjerë të saputh. Dhe i kam puthur dorën, se besoj që ka bërë një gjest që është i barabartë për komin shqiptar, për ne këtu, që është i barabartë me Wilhelm Tellin. Nën që i tregon një mikrodiktatori, apo makrodiktatori, që ka dhe qytetar, ka dhe njerës që mund të kundërshtojnë, se kjo është problemi në Shqipëri, që tërëmi parat keqes, tërhiqemi për parat keqes, i hapim rrugës keqes, dhe besoj që ka që ka me kryeministrin. Betëm që jo quani Monikën në qytetare, apo ndoshta edhe më dhe njerës tjerë të opozitës, ka të tjerë, që gjithë protestën e Monikës dhe Lulzim Bashës nuk se e marrë një protest të bazuar mbi vlera qytetare, po e marrë një protest të motivuar don nga hetja për pushtet. Po duhet ndaj. Që ajo gjujtë me çizme mund të jetë e bukur, po motivimi nuk është ajo që duhet. Duhet ndaj gjestin. Pra dhe Wilhelm Tellës ka shkruar një libër. Në gjithë historinë e Wilhelm Tellit as ka krijuar parti, a nuk e di çka bër. Wilhelm Telli është vetëm për këtë gjest që mbajti një shigjet për diktatorin. Apo jo, në fakt nuk e qëlloj, fare, por e ndau, por shkakto një kërëngritje. Zvicra u bë popull pikrish nga këj gjest. Nuk duhet shohë programet, nuk jam dakord, as me Monikën, as me Lulbashën, për faktin e vetëm që s'kam program. Nuk kanë program alternativ për këtë shtetë që kemi. Nuk në thonë se cili do jetë shteti pas 30 qershorit. Në votimet e tjera, do shkojmë prapë me këtë mekanizëm, prapë dhe këta do të marim susit që të nëzjerën fëmijën dhe përmitinje, prapë dhe këta do marim ata komisionerët e famë shumë ignorantë dhe hajdut që të vjedhin votat e shqiptarve, prapë dhe këta do nëzjerën deputetet që të bëjnë presion njerëzve që të shkojnë votime, prapë dhe këta do të detyrojnë njerëzit që përshka këtë vëndit të punës të mledhin kushëri edhe të shkojnë në grupe për të votuar, kjo është problem. Këto përgjimet i lezuat, përgjimet dhe publikore nga bildi. I kam lezuar me një trishtim shumë të madhë për thëndë vërtetën. Në fakt edhe mua më trishtuan shumë. Nuk është se ishin gjera që nuk i meni me mëndë, po kur dalin, kur hapet e pete lakrojt e tje merve që lakrojt kënë rrën e shef me sy, të duket shumë e shpifur. Shiko, unë do, mu që do, gjithmonë kemi pas një biset në literaturë në bashkë, dhe të pata shmuar librin, apo jo, për Unë jam gej, që të regon të për ribotimin, do të dëshëroj, të abotoj edhe njërë të plotë. Të kam thënë që indianë, librit të Luigi Barzinit, mi italianët, unë e pata si biber në 3 vjetët që ishë ambasadorë, për të njërë më mirë popullin edhe italianët. Ska libër që të mësonë më mirë. Dhe besoj që shqiptarët ka nevoj të shojnë vetë vetën pasjurët. Ke një librë, pak më shumë sa e që ka thënë e kjene Bejvlora, që rrjedh nga një dashurie madhe për shqiptarët, pak më shumë sa e që ka thënë Konica, që besoj që ka një dashurit e jashtë zakonshme për shqiptarët, dhe besoj dhe libriot vjen nga kjo dhimbje, nga kjo dashurit për një popull që më meriton të duash. Dhe, po them që popullë shqiptarë, për t'ju referuar atyre që literuan, po themi, ndriçuan popullin francez në kohën para revolucionit, Rableja, Kalibani, që shikon veden pasqyrë dhe të merrohet dhe ka i natë pasqyrë, nuk ka i natë veden, dhe kupton kjo është një shëmtire e vërtet. Edhe, apo Volteri, po themi të Kandidi të Panglosi, i famshëm, i cili është i knaqur në të gjithë mungesat e ti, dhe kur shumë i lumtur, dhe kur e vënë në tre këmbësh për ta varur, i thotë, jam shumë mirë, vetëm ky laku të mos shtrëngonte pak më pak, ma keni shtrënguar shumë. Dhe ky është populli shqiptar, sot. Populli shqiptar është për para fytyrës ti. Kjo është fytyra populli shqiptar. Populli është aji që voton. Sepse vetëm atë ditë është popull.
4 vjet e tjera është në punë ti. Një ditë kur vë pushtetin përpara përgjegjësisë, i bën të dridhen Tiranët, i bën të dridhen autoritetet, ajo ditë është popull. Dhe atë ditë ne popullin se kemi. Atë ditë nuk i kemi qytetarët. Dhe 30 qershori që po vjen është një ditë e tillë. Po ky popull do shkoj me këto përgjime, do shkoj tek ai trekëm që i panglosit ja shtrëngojnë dhe një qik lakun. Ky është problemim. Dhe sepse çfarë ka, Muçi? Ajo është një inxhinieri, dhe nuk është një i bleu 4 vota këti, po i tha një drejtori, po ky ministri mori një bandë dhe qoj atje, edhe ky Arben Kashi, kjo është prap një nëpunës i lartë i shtetit, lidhe direkt me kryeministrin, dhe natyrisht kjo, një deputet që vrapon, që bën presion një drejtor në e shkollës, nuk janë fakte të vequara më tani, ke një mekanizm të tërë, i cilë është gati, dhe reagimi që ka pushteti sotëm dhe këtyre, zbulimi këtyre përgjime, pikrish se i zbuluan këtë mekanizm, i zbuluan mënyrën se si do t'i tredhi, më falë për shprejen, shqiptarët më 30 qershorë, do t'i zhburëroj, më së dhem t'i zhgrarëroj, se nuk e kemi atë proces, pra, për këtë e kanë revoltën, dhe thonë që do t'a qojmë Gjermanin në gjyqë, do të kush i ka zbuluar, po duan kush i ka nxjerë sekretet shtetërore, ore ti ke vjedhur, zotri je hajdut dhe duhet hikish nga i vënd, nuk mund të qëndrosh më atje. Dhe kush do t'ja thot? Ka vetëm një gjë që mund t'ja thot dhe ky është populli shqiptar në 30 qershorë, në qofë se do shkojnë të votojnë, do kenë hajdutët, do kenë mashtrusit, do kenë paturpët, do kenë shnderusit në të gjithë vitet që vinë. Deri në momentin që ti bërë atë ndryrën të ndë, dhe pëtonë që bëdhe legendë, pastaj, edhe unë kam qenë me idejnë që zgjedhjet lokale janë një detyrim kushtetus, edhe duhen bërë, pëtonë, edhe kjo dekreti presidentit në lindë edhe pa datë zgjedhjesh, nuk është se nëzrojnë një dekret për caktuar i datë tjetër zgjedhjesh, për në lindë pa datë zgjedhjesh. Nga tjetër, opozita ka dalë nga gjitha strukturat institucionale, ka dalë nga sistemi, edhe shifja një situatë rrezikshme. Miro, publikimi të bildi, këtyre materiale, këtyre përgjime, mua më tronditi, sepse unë pashë që aty është një vjedhje industriale, unë nuk e kësha besuar në këtë farfeje. Ka ndodhë që në 96, mund të ndodhë dhe më mbrapa, por ne nuk dinim gjë. Nëse tani, për fatë në dim, dhe është një histori, ku është përzgjerë nga i fundit, deri të i kreu, me ministra, me kryeministra, me deputet, me gjithë. Absolutisht. Kështu që për mua ky është një moment që duhet ndalemi. Duhet ndalemi jo sepse është opozita në protesta apo këtë nga sistemi, por sepse përballë kësaj dukurie duhet ndalemi se s'bën. Për mua edhe sot nuk mund të shkojë gjithë. Absolutisht. Dhe un këtë kam thënë gjithmonë, edhe në bërjen time përsëri një, po themi, një faktor politik pa pasur asë një ambici, unë nuk jam asë antar partije, unë nuk duat bëjmë asë deputet, jam larguar nga politika, kam dalë në mënyrë të butë duke qenë ambasadorin gjithve, dhe këthimi im në studio nuk është këthimi politikan, është këthimi qytetarit. Po dhe këthemi prapë të kryetërsia franceze që motivin e lirisë e ka motivin kërësorë. Po dhe atë poezin e Hugojt, në kohën e vendosjes, pa themi, të një lloj diktature në Francë. I thotë, në qoftë se do jenë 1000, midis tyre do jem unë. 100 po të mbetem, me ta do t'jem. 10 po t'jen prapë, unë do jem. Dhe i vetëm 1 jetë, a i do jem unë. Dhe kjo është motivi që do në ashty në i moment që është themelor për popullin tonë. Unë them që është një moment themelor dhe nuk mund të shkohet zgjedhje pa dhënë një mësim dy faktorve. Një është pushteti, pozitë dhe opozitë, se është pushtet, dhe opozita është pushtet. Dhe i dyti është faktori ndërkombëtar. Unë jam mendoj që dhe atyre du t'japë një mësim. Atyre zotrive, që vinë këtu, na trajtojnë si kur t'jemi Zulu, si kur t'jemi, ndoshtë atë janë më mirë se ne, po them Zululandi ka hyrë si një termë. Për një farë mënyrë edhe jemi zhulluar. Po mirë, po se duhet jemi gjithkohën, pse nuk mund të bëjmë një hap për dalë nga Zululandi, apo jo? Tani, po them, del kryetari OSBE-s, ambasadori OSBE-s dhe thot, votat me të vërtet ka pasur, po themi,
Shpërdorim ka pas shitje, por këto nuk ndikojnë mbi rezultatet e përgjithshme. Kjo është kriminale. Po mund të ndryshuar mendja dje ai. Unë besoj se nuk ka ndryshuar se OSBE-ja është partner, ka konflikt interesi, është pjesë e këtij sistemi. Bashkë me hajdutët e qeverisë është dhe OSBE-ja ndërtuese e këtij sistemi. Dhe ajo, ky term kriminal është përhapur tani. Do të thonë që mirë, po vjedhen ata shqiptarët pa shqiptar janë, le të vjedhen çiksa ata hajdut janë. Do kriminali kemi edhe nëpër Europë dhe punë e madhe. Edhe nuk ndikon në rezultatin e përgjithshëm. Do të thonë ky është një popull që frikacak, një popull që po vodhi një njerëz ka frik hajdutin, një popull në qoftë se disa vjedhin bëhet pjesë e tyre. Kjo është logjika e këtij që quajnë veten përfaqësues të OSBE-s dhe duat i puth dorën pas Monikës dhe asaj vajze që ka shkruar ke garajë ti, du dhe a kishe shkruar të kdera shtëpis. Që thot, shame on you. Du dhe ti them, a i do, go home. Ky njeri që përfaqëson ose ben, pas tërtin, votën e lirë dhe të ndershme, jo vetëm të lirë, se kjo është votë e lirë, pas është të ndershme. Ky është mirë të hiki një orën për para nga Shqipëria. Dhe këtë e dëgjoj dhe tek Soreka. Mo ç'është ky? Vjen. Dhe ky ka qenë prokurori antimafjes në Sicili. Dhe i them, zoti i kërkoj një takim dhe nuk ma jep. Ta unë jam profesor, ish ministr, deputet. I kërkon këti që vjen, ku di unë nga vjen ky. Edhe në nivelin tim intelektual, natyrisht që s'ka si afrohet, as politik. Po me që është ambasadori një vëndi, ku di unë, nga i cili gjithë duan të hikin tash, edhe vetëm një 3-4 duan të hynë, edhe refuzon dhe një takim. Dhe përveç të erit, qoj dhe një letër, ku i them, dë gjo, zotëri, në Apolloni keni investuar, ju bëja 830.000 euro, dhe ju a kanë marrë të gjitha, ju a kanë bërë plurë, këtatë Ministrisë Kulturës, bandit, dhe jo vetëm që nuk më këthem përgjigje, por bën plan për të dhënë 1 milion euro tjera atyre. E kupton, me kë, dhe pastaj thot, po, e natyrshme është, nuk regjistrojnë partit e tjera, po le të shkoj një parti. Kështu, dhe nuk i thot një të vërtet madhe, ky italian, e di që në Itali mund të regjistrohet një partije vetë, ka bërë vakita një në Sardenjë, por duhet të shkoj më shumë se 50% e elektoratit të njifet rezultatit. Apo jo? Kurse këtu mund të shkoj 20, edhe njifet. Atje nuk di që ka ligjë, po këtu njifet, po me ligjë njifet. Po pikërisht pra, po ky nuk ja thot, ky zotri, qytetar me kravat, europian, që vjen Shqipëri për cilë qytetrim, në sjellë banditizëm në këtë rast. Votoni ju shqiptar edhe atje ku me 20% mund të bëni kryetar komune. Gjë që në Itali nuk ndodh. Ky që duhet vi, duhet i thotë këtyre. Ti thotë shqiptar, me të vërtetë është ky sistem, po ky sistem nuk mund të funksionojë. Dhe i thotë presidentit të Republikës, ke bërë mirë që ke frenuar një sistem kriminal. Dhe jo të na, se këtu është problemi me të huajt. Problemet të huajt në Shqipëri bën lollot për shtetit tonë, lollot të një vëndi që qeveriset, do të dhënë nga njerës, që qeverisin 2 milion vetë, nga cilët 1 milion janë registruar për t'hikër. Edhe këta i trajtojnë si kur kanë bën me, po themi, kryeministin e Kinës apo të Rusis. Jo, këtu bomba kiçi gjërat mund ndryshojnë nga dita e djeshme, sepse ajo dita e djeshme për publikimin e dyre përgjimet dhe bildi mund të shifet si një ngjarje që mund ta trondis politikën, ëh. Unë besoj që mund të ndodhë kjo. Ndoshta jam naiv, po asgjë s'ka për të ndodhur. Do të thonë asgjë sepse këtu e gjithë kjo politika agit propit që u promovua dje nga shefja e agit propit është që s'ka ndodhur asgjë. Këto ka ndodhur përpara, ka qenë dhe më keq. Shefja e agit propit është Skropali. Apo jo? Spiropali është shefja e gjithë propit. Ajo që thot, shiko si shpuna, ajo që thot, kryeministrit, i thot Skënderbeu jënë, dhe kam baruar, më thonë që kam baruar, më duket në, ka bërë një master në shtetë e bashkuar. Imagino tani që të dali dikush në stafin e Trumpit, edhe i thot, ti e Washingtoni, që do të bëndë të Trumpit? Të nesmë të flakte, ta flakte nga shpia parë, 100%. Apo t'ja thonë dhe Clintonit, se ke Trump, nuk jam shumë i sigur, po ke Clintoni edhe këtë unë ke Bushit, do t'a flakte përja. Ky e bënë zëmës kërëministre, pas ta i thotë, ky është kalorësi i kalorësve,
E kupton, edhe pjesa më e madhe e shqiptarëve nuk e di se ç'është kalorës e kalorës, do kupton se ka fjalën për Skënderbeun, e ka fjalën për kalorsin e legionit të nderit që e ka marrë kryeministri jon për merita që nuk e di çka ndaj Francës. Unë s'di që ketë ndaj merit veçantë. Dhe del se kalorës të këti legion janë Ismail Kadareja, apo Isuf Rioni, për thënë dy. Dhe mbi ta, mbi Isuf Rionin, mbi Ismail Kadarejn, kemi kryeministrin ton që, nuk e di, përveç asaj që ka bërë një dy vjetë në Francë, ku di unë, se ku ka fjetur e si ka jetuar, po ka ardhë me një vilë. Thotë, me ato para që ka bërë në Francë, ka pa paguar taksa, se me siguri, po t'i hapin regjistra dhe ata francezë, i thonë, ore, ka ardhë me 1 milion euro, po kuj ke kaluar, gjenom? Edhe ke paguar në i taksë në Francë, që ke bërë vilën me 1 milion euro, edhe në del që është kalorë si kalorë. Kjo është absurdit, teatri absurd, ku ne jetojmë sot. Në jetarë, unë kam parë fakti reagim të keqë nga në majorancës, mbrëmë, po shpresoj që ata të ndryshojnë pak mënyrën e reagimit, sepse kanë filluar të ta relativizojnë të ngjarjen e djeshme, kanë filluar të thonë që dëgjoj, ok, ka ndodhur kjo, po ka ndodhur gjithmonë. Ose e kemi bërë ne, po e kanë bërë dhe të tjerë. Kam përshtypjen që po bëjnë gabim fatal, do relativizimi i kësaj ngjarje nuk të çon asgjë kund. Këtu duhet të ndalë. Unë e di ku vjen e keqja, në këtë rast se kanë marrë bekimin për këtë opinion që bon pour l'Albanie, mirë për Shqipërinë, e kanë marrë nga Soreka, nga ky Seka, ky OSB-s. Për shkak të si asja vlen ti përmendesh as emrin. Edhe e kanë marrë bekim edhe nga raportuesi i gjelbër në parlamentin gjerman që thotë, po mirë, kjo nuk ndikon, këto pislijet e vogla që shqiptarët janë mësuar të bëjnë gjithandej se kështu është ky popull, nuk ndikon, lërin atë batakun e tyre se mirë janë. Se ati të gjelbrit, Sherazev, nuk e të s'ka një sektang, të gjithë ta që dalin për Shqipërinë, asë një s'ka imër Gjermanë. Po, nese. Po, nuk do me thënë gjë, është i germanizuar si skuadre futbolit, s'ka në gjithë madhe. Dhe, pra, ti thuash ati, po mirë me ja ti vrasim 10 balena, në detin e Veriu, se s'ka gjë, apo jo. Po të edhem 2-3 fuqi me lëndë elmuse në rinë, se s'ka në gjë e madhe, se nuk e ndryshon ujë në rinë, dhe sa dalin në detin e Zi, e ku di unë, në detin e Veriut, ku del, apo ku di unë në drejtimet e tjera. Kështu që kjo është problemi, dhe këta tonë duke parë këtë mentalitet që kanë për shqiptarët, që kjo është një popull që, i ka atë, demokracinë e ka, po themi, si veshë Armani mbi opingat që mund veshi, apo në mbi poturet, hajde thotë se bon për l'Albani, edhe kjo është psikologjia, me këtë manovrojnë. Pra në e themun që nuk do ndodhi çudia, edhe vetëm e çudi do ndodhi kur po të bëjnë një 500.000 shqiptarë, me mëndë që e duan Shqiprinë, si gjithë Europa, ashtu si që kemi thënë, unë e ti në Skrapë, unë e kisha komoditet, të athoja në Tiranë, edhe parë për Balltankeve, por të athoja në Skraparë, ishte e barabartë me vetëvrasje, apo jo, si që ke thënë ti. Po qëra, është e barabartë Shqipëria pas 30 vjetëve me Europën? Mund të themi që kjo është një vënd e Europian? Po me këtë Shqipëri do hapim negociatat, kur ministri, i kryeministrit, shkon në Peshkopi me një band, po mimo ti e në pushtet, unë e kuptoj që po ti esh në opozit edhe nga keqja, me që se nuk pranohet, dhe në do mledhish sa shok të tuj, po mirë është mos mledhish rrugash, po të mledhish ata që janë gati të vdesin për liri, jo për para, se zvinë njeri për liri, po të vinë për para, dhe a i shkon me band, po mirë me kjo e bëri shtetin, a tha që do vitë bëjmë shtet, a tha që do vinë bëjmë shtet, kur erdi në pushtet. A ja dhanë votat, se unë si kam dhanë votë këti, se njofë kush është. Po, ata që dhanë votat. Kur ke njofë? Po e kam njofë shumë kohë për para. Ska rëndë si ti bëjë biografinë, dhe kam ca raporte mirë keqë, dhe ndimova para ca kohë, se kam shkri ngri, e majmë në tja të lodrën. Dhe ke menduar që kjo gjësot, kjo ka qenë gjithmonë? Jo, nuk ka qenë gjithmonë, por edhe tani nuk është gjithmonë njëti. Kam një raport ngri shkri, tani jam ngri, se jam kam dal nga, me gjithë se kam dal nga Filxhani në Zet, i Monikës, më kam ngrirë. Por, para ca kohë i shpëtova 230.000 dolarë
230 milion lek. Që donte t'ja rrëmbente një nga ato biondet, ministre, që ky e hoqi pastaj. Ja shpëtova, se kishe për t'ja për larë. Edhe, si shpërblim më qoj një shishe verë. Nuk e kam, kam asë shishe, nuk e ruajt asë kujtim, por ishte verë e mirë, për thonë të vërtetën. Ishte një shkrirje. Dhe, o, i kam dhe ca këshilla. Dhe në këtë rast, këshilla ime është që në qofse do bështet, dhe në ke shansin e fundit t'ja ka dhënë, ta ka dhënë presidenti që ti e konsideron armik, në këtë rast është miku jot, që thot ulu, bëj projektin e një shtetit mirëfill, ku votat nuk do t'i numrojnë më antarët e partive, ku duhet t'i numrojnë qytetarët, sepse ky është një nga arsyet e degenerimit, që fushatat elektorale nuk do transmetohen më në televizor, po vetëm debate, që në gjithë vëndet e qytetruara, edhe të mos dalisht të bësh qesharak, edhe për sërit vetën, se kjo është një loj, po t'i them një term të ri, se ka qef terma dhe ri politik, kjo është një onanizm politik, vazhdojnë atje filxani, si që ishte kazani, dhe bëhet qesharak dhe i mërzishëm, dhe këte bënë vetëm se s'ka alternativa. Edhe kërkon që ata, dhe dhe socialistët, njeran që nuk duan as buk, as uj, vetëm, heqen e lirive të tjerve, se për këtë kanë ndërruar, s'kanë ndërruar të kenë vetë, gjë i kam lagjën time unë, ku s'ka vënd për parkim, ku s'ka vënd për fëmijit, fëmijit luajnë në midis maqinave, edhe ku telat të dërojnë nga i palat këtë tjetëri, edhe ku zjet fryma, se i kam bushur me palate, pikrisht ky person, edhe shkojnë 106 gjysë zënë radhën për të votuar dhe në 7 gjysë kanë marruar votimet, ke lagja ime. E kupton se ku jemi? Edhe janë gati, edhe tani, i kanë bërë gati listat. Se ky është vendi ku qeveria shpërndan formular edhe ku ti duhet shkosh me grup. Kjo është ndaluar me ligj. Votimi me grup është ndaluar me ligj. Këta thotë, je porosin, merë një gjagjajn, nuzën e gjagjajt, mbesën, me radhe shkoni votoni. Ore popull, do bësh popull apo jo, o shkiptar, do bësh qytetar apo jo. Ky është problemi në 30 qershor. Kjovëse keni nevoj për malkim, e keni malkimin me vete në 30 qershor. Ska nevoj të ju hapin në rritan cekat. Vedëm se ti fole për 400.000 veta i qytetarë që duhet dalë, nuk ka nevoj, ka nevoj për shumë pak. Kjo klasë politike të rënditet me shumë pak pjesmarje, me 5.000, ama 5.000 qytetarë, jo njështë partive, me 5 apo 10.000, ata të rënditet që të gjithë, edhe nuk do vinë nga të vendë. Janë, mu që janë të rënditur edhe me kaqë, edhe unë mendoj që për fatë mirë, ka pas qytetarë, unë nuk e di, se që bënë rrjetet sociale, sepse në rrjetet sociale ka një derdhje të ujrave të zeza që vinë nga Kryeministria me parat e shqiptarve, janë ujrat e zeza që derdhe në këtë aus të informimit publik, por gazetarët e fjallës lirë, si i ka sot Shqipëria si ka pasur kur, me kualitetin që kanë. Unë nuk duhet përmëndë, kam përmëndur disa emra, por po them dikër që nuk është gazetar Imir Gentian Zenelaj, po përmënd, po dhe më. Kure kam dëgjuar, po hikë son një lameqën. Nuk po të kam përfshirë ty në mënyrë këshu virtuale, por janë me të vërtet ndërgjegja, jo vetëm fjala, ndërgjegja e lirë. Dhe prandaj e kuptoj urrejtjen që ka zotëria jonë, pra dhe që kuan Kazani, në qovë se kjo Shqipëri do t'i kishtet gjitha gjërat në nivelin e Kazanit, besoj që ne meritonim të futeshim në Europë që nese. Ishe kënë si që t'pada këtu? Falimderit për ftesën. Mirë dhe kërë biseda që më bada me Neri Tancekën, biseda 2 do t'jetë me një mik nga Shkodra, me Bruno Shlakun, aktorin e njërë.